Ты бобе чацев. Хеш мене се нет минина. Мене чуш на бацев чане я тер. Чуш я бате хельму азизит леп. Чуш я бате музу кей. Хей, чуш нет мин три вет меди да что. А потом, да ма лон весь сене позитиве мене. А ей цу мам мир, баб. Жу ба баб чуш ме ец. Тек лю вет ме орд. По баб, а мам, ей цу мам мир. А потом даже? Я спотук на мам кан коп до хормоне, баб. Ты веди улем бомба марак. Смос мохони яме. Па чуш тут это не не мене речь дам. Rirat, rirat, lirin, torë se duk një kohë durën e li. Që se së më shkën pështi ma ljarë në lullet bolit me rogë që ato në bërë. Që të është dhe doktore, hizë më stani, të vesh lirëm. Ja, Allah, ba, për tuk në ma mirë hejtësëm. I pa, për qëfar të hizë një për jetë. Ljot, e kësha ndruni dhëmë edhe unë e qëtarët, si të kënjës lirin tore, se që sa që jëmë të mujtë me flekë. A vetë se jëmë folë, Lot, po sigurimi klubit tonë e pagun, nuk është puna të folë. Pate, sigurimi klubit teme dhe pagu ty atë dhomen e tete dhe që e ki. Qërë, bobe, qërë, se po thuhu nuk për të dukej mije, nuk për dhonë shambullit mije. Që e shambullit? E njerit keq. Po është zëtë e sekretor me të bu një pytje. Po, hajdi folë, lotë, lotë. A i shëhin në operacion në polë, s'kër e zëvre, a mo folë. Po, që? A për shërë, bobe, që është fa njerit keq, Kërën gjemi me hi në operacion thejla të në polë s'kër i zëvri vesh pëse më folë. Të ja, thaj lotë, pëse ju? E, kështë e morë, Allah i levesh një kështë anestezian. Rënë, folë! Pa, prongë bre lotë, pëse ju? Kërë, që bëjtë me njëri jo? Kejtë të api njëllë gjenë qështë, ku ko sene folë, ku ko sene mu, vëtë këta fep që të të portë janë. Ja, bre lotë, sa qështë. Hajde, bobit, a ta përdo me të rejko në lomin? Po, la, bab, se me ty nuk tukt, no? Në në vispa, ku janë donat? Me anestezion apo anestezion, bab? Aja, ja, kështu, anestezion i kështu. Aha, e te, bab. Petë, bak, moj ishtu. Puta. A vipak? O, bab. O, nga pi krejt, bab. Qile kërin është, bobit? Ma, ajde, po. Pa që më shumë një vese pas hadrej që pas hadrej, qile kërin, ma shumë? Qile kërin, ko, bab? Ha, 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 He, he? Dhe këtëra mujtë, he? Që si e? Që e mirë, pandirë. Qa bëhënë që shka leve? Që e mirë, si e dhe? Që e mirë. Doktor, ta këmë punë t'jollin, ndërë thonë në ty t'besej, i ju t'jo. Si e? Mirë. A dhëmë vëmë? Jo, absolut. Po, është zotin a dhëmë? Jo, heq, asë në moment së kemi pas dhimbje. E, a kemi më bëkë si pykja edhe i kujna je, a e ke kry shkollën, a edhe më ma hupë menën? Ja, s'ka në kujtë i rritin asë i pykja me të bo. Ato i bëmë fëmijëve të vogël shumë. Ledri kam ma bo follow mu, a dhe të lajmëraj ku të ma banaj. Okej, a vazhdojmë? Hajde. Hape gujnë. Ta është du të me hape gujnë. Au. Shumë keq është gjendja. Së du të me lonë këto për me përfundu punë lot. A në një të jetin, je u të jo. Okej, që ti përfundojmë të na duhet ko, kështu që lesët këto. O kry! Gjete, ngoj qashen. Lata është pak tip ekspresiv, është pak i qyldeqë më tim, po, ngom ti mu, mësë jam merë nga zemës shumë, kushtet jënë mirë, a këto roga është e mirë, shtu që kujdes. Ue, sekretor, me! Hajde, Lot! Ue, këm gjusë, dë që, dhe kësi sta një hinkirën, te gronës të keshë Prishtin, veç e këm dhje, vap, pas mujt e mirë, ka din, një gronë më bajke, normal, e të nëzirë edhe një dy jena, gjujta, vap, veç që në halen kej sekretorat të gronë, ka din, sa e pa gjenë Prishtin nuk gjojnë qëndër, a? Po, je, nuk e di, nuk e doshtë, me Lot, nuk e doshtë, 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 Qysh pëndore kompanijës të urë? Po në shkam që jetë pënsume? Pa, pënsume, bellot, se pa duhet tonë këto biznise që e mba, duhet me menagju dikush, unë nuk po mojt vetëmi. E qysh e gjojem ti në konaktame, në shpetame, ti pënsa njerës pa në vetë mua? Pa mirë, bellot, e kom qatë drejtë, unë me pënsu dikon, po është shumë e mirë. E kom morë, e kom rekrutu prej bankës për biznesën, në bërë që se këtojnë. Që kemlin? Qitha. Qysh ish? Gjetha. Gjetha kërëmni na? Po. Gjetha që të dëshka sopi. Unë për shperëmni, ha? Po, ja po qëllo që dhe kontratën ja bona. Bema këta. Që këqyre. Kukur! Të e normal marë që është kontratën i 1500 euro?
Po tash ti staft mi e lot nuk mundesh me 200 euro me marr. Ani ti malin ke, po tash staft mi e po tash ane, po tash ne ke se dëmen në Kosovës, 1500 euro rrok normale, ha? Çaki? Ja ku çalo. Fal fal çaki, se di se di të shkoj, hajde fal çka. Çika e... A ke liftu ti? A ke liftu ti për dres? Ha? Kërëni jem që dole për mole jem deshne, për mole jem shkripe këtë kësëvë. Ku e konë, tjaj? Ku e konë? Kalëzëm? Ma bre, lotë, o lotë, ma bre, se 2000... Qa drejsh e kipe ti? 2002 në ka linë qika, o lotë. Qa ka linë, që ka linë 2002? Pa ka bre, lidhje. A jemi lëtë kënë, ha? A jemi lëtë kënë, për dres? Pa dhe pa, atë ka sti këma imuni me mledhë vëta për lëtë kënë. A, kuku, o, kuku, se se dikë gësht, anëqës. Qaki? Jo, he, zëtë një bëtë vesë, qaki, fëllë. Fëllë mëne, qaki? Qika vlartë? Kuku, e disha, se nuk bëhet të pa e posë diqka, ja, nuk bëhet në familiarizm diqka. Kretë familjarë të qyrë mi hatu me forët bëngë. Qërë që pas kaftyrin, këshën e gjenatin, këshën e urt, këshën e pavet besim, këshën e emrin gjithë dhe mësën binin kry, që me bumi a hek mosin kush që diqka del. Ne këfar masur janë, ne këfar dresh i vugilo. Gëmin që pa thëm që i kam njët. 1500 euro e kje rrugën, ta ka po pa në vetë, dresh i kam me të hongër. Ue, gjokon me pa më kam me tapi. Qu e njëfte militor se për ta dreshit. Qu! Qu dhe kujtë, ja se zonë. Hajde ja, mej! Nali stërvi, dani, hajde shtu, hajde se kam pun me juve. Hajde shtu. Azu, lës mena. Kjo është, që shë po të amnin? Gjethe. Që për amnin, ajmë, bëza ma kjesht. Dhe mon, kjo është gjethe. Kjo ta që tutje është e punësun në këtë. Këtë gjoja me këtë qikë dëllot e ka përsu pa në vetë pa kërgjesh. 1500 euro e ka bërë rrugë, në vetë e ka bërë. Që kini në ankesë për rrugë, veshte këtë gjoja em ankuni. Unë esensë këtë s'kam bëj, dhe më unë tashe tuti kjo pjese ju një. Ka ka që pa femë në baba, si Barbie, adi, si ajo kukva që flenjshë akur jam kon një vogël. Që shme babë se cila, qikë që pa gjenë që të pa të pelqenë? Pa një dhe babë i që thash. Shuj. Atëherë kjo është gjethja. Gjethja do të mirret me menaxhimin e bizneseve që i posedon Lata. Kështu që do të jetë një aset shumë i mirë për kompaninë tonë, Lata, edhe besoj që gjitha cilësitë e kualitetet që i ka do të shkrinë në kompaninë e Latës. Mirë se erdhe gjethe. Faleminderit shumë. Mirë se u gjej. E tash ne të njoftë edhe me lejtarët e mi, me ojkin e klubit. Domthon kjo Josha, kjo është atë, domethënë çel. Kjo është Josha, futbollist, pa dhe veteran. Këto tonë e këna plagus ka 2-3 herë. Po që, ke trupën me 5 shrafa ja mojnë, ose është e Josh. Hajde tash, yes. Rinal, hajde shte. Kjo është Rinuri, futbollist, mes fëshur, qonë. Edhe di me bo beatbox fantasy. Ja, zdi me bo beatbox, ja. Den, që është zemë. Nuk di i lotë. Banë që beatbox? Nëjse, se stash nuk është disponim, adin e i koncentrum për i shpullës, po kështu e t'kallë beatbox. Nëjse, më vjen mirë që ju njëftum, po shpërse që kina me kalu mirë në këtu bashkë. Gjithashtu, falim dhejq. E, po t'hatrejq, e, që jem t'orë, Bobit? Kjo është që jem t'orë, dole jam i malë. Dhe mo oj ka vedires, oj ka esmirit, adin ata oj kënë që jetë bëveq me lukshën, moje, që që kjo që. Dole facer, bukërësh, që të kalë të riko, edhe flekti ka post moja, dhe ven Kosovolja 3 vjetë në thoqet, po ure ka mojtë si model. Mështë slasë, më për shkollat mesme që halo e kanë shemull, halo vishë këto e shuin. A besen të qikë 3 kukat kjerët i këna ndru se të jo kopë fenat. Kapshin fenat ma stive, vëng, u preshin kukat. A unë që është në bobit? Po, unë jam tari, shkurt thërëm tari, e kom shëk ledrin. A për një ledrin? Po, në gjë. E, sensu ledri që ajo mone, do me thonë a im thirë mund veç, mu veç, ade qa me bon, ade, a mu mu se bënd të modhe ti. Edhe kur se lojnë me hinë klab, ade, shkajon atë ja rezervej të avëlinën, ja kryki të senët, ade, se une e kom shëp ngusht të dekorin edhe petritin, ade, oj ka e Kosovës, ade, ta shtek i na të ndreqë edhe një lokal, ade, kit nërë, pijet, ushqimi, kit nërë rëja i lokali. Ani, bobi, bravo, e se s'ko nevoj, me vojnë në kokë kukur, ja spjegën, e merë veshme kitu, hajt ashtë dhe Nëredin? Kjo është Nëredini,
Futbolist. Noredin, futbolist, profesionist. Tekanioz, serioz. E pse për Noredin, bëhe ma zgodë dë gjyshë fjallët me një farë uje dhe qka? Me folja të të mirëtin, Suarekës. Bravo, bravo, hajte. Gjoka? Hajte këtu, hajte. Hajte, Allah i leja bja njëra, love jam. Uaj dashnia jeme aje gjallë. Ko, ko, arë, qedh me qena. Bili, doket këm gabu me këto, nuk e dosh futbolist heq. Me që atje, a? Që pa thuti? Ty e që është të më thaj. Hajte se i fujnë mërpet, hajte. Pro, që kjo më pakashem, mi gjendan për besej e një, a? A, e din që është hajnë pak. Jo, jo, hajnë, për një me kam, dhe më honë njëri për që e nëzën këtu, të vilë, e nëzën, pap, me pejt për dhure, hysh me pes por, nuk jebë në kuqet heq, edhe ku ko se e në folë, ku ko mufti, këto në saft por e ki. Ka qef trenirin, lota, me bo hajgore, ka pak. Jo, jo, hajgore, hysh, për që është është, ti hajnë zëtë një atë këndzën të vilë, a ke vilë dhe drejnë, a ke vilë në eurofurët e të klubët që e në konti ke kopi, ke qutë të shpija? Ja, për kanë të pru, lota, në e ku fila një. Jes, kanë të pru, hysh, kanë të pru. A dhondrin që e keni shpija ka bohe, dhondrin e ka qu me taksi shëfiri im këtë e në vlurë, e ka pagu me kartë të klubit. Kjo njëri i keq. Këtë që ka posë punë, lotë. Këtë që ka posë punë. Nga 2 milionero më ka shfyzë klubin në njërat ndryshme. Po shkojnë në din konferencë për shtypa, të ti bëj gati. Shkojnë e kurë më së këtëpsh, ha? Minë të djemë, hajde tash vazhderin se cilin punë dhe ta, që dhe më torë ti në alëjë se kam punë me ty. Hajde djemë, hajde vazhderin tash. Shumë e mërën interesantë kështë. Falim Davis. Po nuk menova kështu për të mirë, po po më ra interesant gjysë se kisha nikur. Menova që po të pëlqen. Mhe. E kush ta kanë gjit? Bobia. Po, ha. A thu që e ka inspiru më rënë, ashtë që ke linë ndjesht, ka dalë në borë mi hek gjethet, a dene dhe ka thonë, ha, që lehem në gjethet, po? Jo, vala, atëherë të thojke që s'kem pos cigare me pije, e pëshel që në gjethet si duhane që atë të tani. A po, ha. E kështu, Bobiota është i Krist? Qysh? Po më nëja është i butë si lata. Jo, vala, ko gja i trend është. Po që do në të njëftoj në ditë në to. Jo, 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 falem dirit, a? Merë mirë që të pash, hajtë, shimi. Qëre, Bobi, kjo në tëpi, qëre që ti është gulli. Kjo fusha, ato janë tribunat ku ullin shikust. A për livrit tëpi? Jo, s'për livrit, bab. E pse nuk për livrit tëpi? Se nuk ka frima, bab. Jo, pre, bab, nuk për livrit tëpi, se nuk për prej kërkush. Ka asë mosë më ka shku menja aty i belat. E kur te prekësh, bab, ku shkën kë? E tani, kur te prekësh tëpin, do të me shku që të ku pa datit me shku tëpi, edhe kjo do të me shku që atje. E me kon të pojzë, baba, a hec kë? Pa hec, baba, mo këtë nuk kon të pojzë, këtë jam fusha rafsh. E më kon kështu për pjetëzë, bab, a hec tëpi? Pa nuk, qysh, baba, për pjetëzë, nuk ka fusha për pjetëzë, tash fushat janë këtë rafshme. Ja, është njën ka qanik, bab. Me bab, ta që ti, apo të më shty me mu, a ko, a s'ko fushat për pjetëza, të më mgusha, apo të më thonë për bab? A, ani bab, haj, vazhdo. Josh, gjurja të pin, qëlejnë të orit? Qaj të pin, bobe, kësoj? Kujt, Josh, sa? Ja, me bab, që s'thonë, s'ta gjujti Josh atë pin. A, unaj sen që di unë e bab, mu s'um shtesene që ka zdi. Pa, po, bre, ban, qysh e din, zdi se arsori, këm fëllitor, unë e për mene, gjetë fjoll. Për luft, baba. Po ju, bre, ba, për luft. Ja është kalëzebet që është? Aja, bëlla, lotë, më cëmë përzini në punë t'juva mu. Ko, se cili ma bodo, se tjetri. Pasim, babi, thëj, pasim! Po e kumë ditë më rektone? Pa qysh, bre, babi, ke ditë më blokove, këtë qësërë më blokove? Je për luft, je për shluft, je josha, jesh josha! Dhe e bobin? Për më bojë famë shumë bobit, të është me ditë për desen elementarit, që onë pasimi, që onë tëpi, ku onë lija e kërnerit, ku onë uti, që onë shtepsojti, që onë shmes fusha, që të sena bobit dhëtë me ditë. Se te bobit e ki talentin, e ki potencialin. Vesh dhe është me mësu që është me shfridzu, adin, dhe është me bo pak ma ishtë dërvjell. Gre e bobin. Të të presin konferencë, sekretarim që e më të thirë. O, kërë që e pavi, hajtë. Josh, praktikaj e pasimin që lirintorit, se në vita një këtina, hajtë. Apo ma gjunë sa dhe më bo tërë t'i prit. E se jam t'u koncentru një herë dhe pa. Aj, s'pë dija i lota, nuk e ko zakon që vënuot, po që? Ha, po që erë. Hajde, lotë, hajde, hajde, hajde. Hajde, gati jemi na. Hajde, gati jemi alane. Hajde. Sekretor, për që më shke konferencë?
Kjo është loti konferencës zakonshme javore për luenash. A jemi gati po? Pa gati, gati. Po gati jemi. Ka që brem rënuve para qikës lot, nuk o desh me lot. Kush me trane e qatë rënuve? Pa te bere lot e nishe që nuk bënështë. Së nështë që jam qasi. Po dhe vërtet është nuk jam qasi, muj me konsumu diqka, po hajnë nuk jam. A, që të të prita? Vish pak prit. Po është dhe të në ma qaj të thu, ti nuk i hajna? Po të këmë zonë zët njës disa këtu dhjil. Të këmë zonë fat me pejtë për dhjurë, kështë që më thonë. Qështë, apo ki që vetë janë njësmi të përmenë në nëmë? A të këmë zonë marë frizin plecane të klubit me redrejna, me uja, me krejtë? Pe jë prelonë se ti ato nuk është vizoj që i këmë marë, i këmë që unë shpe, mi konsumu, mi shvizu. Pa jeti, që atë e ke posë hollet, dhe atë një kanë shku pëvaki përshëta në e kënej. O zëtë një, sitë në rëvet veni, një produkte, pej magazinës klubit, e në shpita unë, pa e ditune, ti nëzame e ke qohet vidhje. E shtash, jam i sigur që kote që kanë gjerë. Vazhdojmë i konferenca, atë në të mbjullu të, edhe në tërpreje mëse. Ja, ja, heqë mëse në tërpreje, ja, gjire, gjire, heqë mëse në tërpreje, asku gjerë, edhe kalëzëm që akin gjerë. Qe? A thash me, a jo thash, Allah hile, por shdojtën e mal, a gjiru që tonë live të në që e nëzumë aty vjetë, që ka vjetë, bëna vite solës dhe motësh. Pa qysh vjetët me shikje? Pa nuk është e vjetë belot e mura, me shvizu i kështë morë treja, thash tja qësë ti bëjt e shpageta vend shpe. Ku për njeri, kesh, për për të ku. Që të në që tonë live, më zga bëni me preja, bëni që pa tamë, që tonë transmitene. A vazhdojmë, a jemi gati? Po veç qa jeni sigur që dojnë me transmitu. Pa, pa, e shëmë i sigur jam, shëmë i sigur të transmitene. Nuk ka nevoj me transmitu. Shumë që legoj. Hajde vazhdoj. Hajde shkojmë për 5, 4, 3, 2. Drenica po kalonë për një formë të jashtë zakonshme. Arnëv Drenica! One i përshëndes krejt bashkëluftetarët e me që i kam Drenicës. Përshëndetje. Me rezultatet mira dhe ka paraqitjet mirë në Super League. A ju thot kjo diçka juve? Veç gëzim. A jeni përgatit me strategji këndër tyre? Këndër kujna? Drenicës dhe. Që, Drenicës? Po sot kemi luaj këndër Drenicës, Ljotë. Një me a? Po, dhe sot tash edhe pak kena më njësë. Në kënë të regatitjet. Po, dhe nëjëgjohë, po veç me rilë, sana? Po, e ke ditë, për Ljotë, e ki ororin. Po, qysh, për zëtni, e ke ditë? Për shkat pagujnë e ty, për zëtni? Unë e të paguj si sekretor të klubit, në mi ditë sekretionet të klubit. Majmuni jesë. Jasë, nuk o ljojësër. Nuk o ljojësër të une këndër Drenicës nuk me ljojtë. Ja me qëfarë të e po ketë shëk të mitë luftës i kam Drenicës. Qa mos për kam nëjo pinjela, po asë një pinjel nuk e kam shëk luftës. Nuk me ljojtë s'ko ljojësër, ja. Dejse... Qysh po menën që nuk mund është me ljojtë këndër Drenicës? Si jeni përgatit asë shka? Oj, ju e zëtni, ju. Po nuk po duhën e vetë, se nuk ma bon ftyra, se une kam caj finga kësisht. Nuk ma bon të dyre me shkuhune me dhonë gullë Drenicës. Pa ti që kanë bon për ata për kitë vend. Për kitë dardani. Po më smekon Drenica, qëtë nuk ishtirë Zupaliga Kosovës, po ishtirë Jugoslavia Zupaliga Kosovës. A se Kosovës heq bili? Nëse nuk ishtë villon këtë ndeshje, humbë një me rezultat zyrtar 3-0. Në është. Dhe s'manin për atë farë pune. Menën si, one kontër Drenicës në fjullë. Ne, se falënderi shumë që ishtë në këtë konferencë të thirë nga FC Lota sëtë, ne do të vazhdojmë me pregatitje dhe do të vazhdojmë me procedu me lojnë me Drenicën. Falënderi shumë për sëtë ka që përfundoj, ja? Hajde Lota, vazhdojmë. Hajde. Më të një të një që i po vërdamë. Hajde. Qështë për vjetë o sekretor që kje? Pa jo, me se vjetë, për thashtë të provoj me Lota, që aty i shkone poshe kësha harunje. As pëta mërmenja me pasua? Jënë të koncentru njerë. A ullën bile? A mujna me pasua dhe ulla? A jave shtrajnë ty beti. Jave po arrime dhe pak qështë. Alla me përvejzin jo. Që është përjetë si jetë a bashkër të ure? Shurit e a sezon. Falë që kemë? Mirë, ba. A pa në vend që kemë? Po, ama ka vend halo për përmisime. Dhe më në halo nuk është bashkë e kështu në vi që në morvesh, a? Jo, së është krejta. A pilonit? Po, ato pi banë. A për në gjithë përdet nga të si farganisht, a si? Po.
Banja për pik? Po e kanë rejsh, bab, krejt i kanë rejsh më stani. A, ne, mirëshem, mirëshem. Gëm të shpjen e mundët. Ka zhjilat. He, gjemonja, jem. Pa do më të abon një pyke. Ju si leo ze shpjen unë arsjeni. Ma kam qenë me ditë, qka e frenë që i gjesta me të si bashkër? Po, jo frej barazi edhe dashni. Ja, barazi jo frejone, po pa të vetë kështu qka e frenë. Këtu e kon shkesh dikujna në ditinje, nuk mund shme qu barazi. Të do shme qu diqka. E qa po më interesa me ditë qka? Po jo frej ngrësi shpirtnore. Ko që është e heq? Nga më ti, Zhivko. Qa të banesin që ja kon blit e gliu bin gjilan. Qa të unë dojsh me bort, rrëp, ne mënd lapidarës. Edhe shpin që e ki, edhe ato dojt me bort ne mënd lapidarës. Pse lot? Pse që ashtu stres dojt, se ta shë grota, dhe që për kanë drejt në ta shë kemi. A onë që ashtu që kemë? Po, vëlla babë, se në as të babë, as të buris, po ta shë gojmë kërkon. E, ta shë tuti kismet, kime ta shë ku veç për borët. Ka dalë veç pak. Banesën okej, ty na ke ble, s'ka problema, ma shpin. Shpin pak ma ka dhale, vla, shpin jasht në mund babës, ne mëzhem, nuk muj! Që, veqenem, shurë me bëtham. Edhe niva që i ki një 3 hektar tuk nga të rrugës. A o tantë? Po, e kemi me migjen. Me migjen, qish mundesh me pas me migjen? Qish mundesh me pas bashkë me migjen kër unë jam vetë dëshmitar edhe di sakë që jene me dërë të me këm hek? A i të shëgjim të orës mi s'ko, kështë që ki tanto. E, gëm, pa më duhet me marrë që tuk, me hi ndërtim aty, edhe ty takoj një tri lokale. Tjera ti takoj një pjetë e margjesit. Që e të folbre? Tri lokale për 3 hektar tokë, për te Allah i dhe më zbana i kare. Gjajnë, shuj se drejgjit kam, a pëtin? Duhet me nënshkru me kërë? Ja, nuk duhet me nënshkru ke kërë, nënshkru me kërë krejt, që ke ki veç një kupje, merre, se duhet me pos. Edhe dhe më thonë, tri lokale takojnë ty për 10 vjetë. Mas 10 vjetë e këthejnë kënej. Këtu një 178 banesa i takojnë një pita mërgjesit. A u kry? Hale tash, qënë. Qashe, lapidore që i ka jem? U kry, pa më fajnë diri. E, ta holdi u shkët. Së për dhëtë një dhëmë zëra. Këtë kje vikyri punë. Vjen? Qa u bërni këtu? Pse bre, prej ke bedrije që ti angë 100.000 na unë, aho. Po se shtë tokër kërë shtë lukë me tapë? Po kështu u koncentrua, ne. Për qa të koncentrua? Me pasu të jokësha. Që ka që nga të ki jokëshën bënd vynë, ka që koncentrimi ma haqka? Jo be, po smoj, shakështuve e desha me motivu vetin me pasu. Rinar, gjuma njerë topin? Qërë që tri gjenergi që e kom sëmë? A më në pi pas faje topi, bre? A jo, valla, josh. Jo topi o farti mirë, për ti si kërka. Ani, hajde mësëma që tri. Hajde që tjetër herë, josh. Jo, qëtash mësëma se e kësha përduar sot në luja tje. Po ta mësëj na i dit në servite se s'kem ku, josh. Kena më shku për luja, s'kem ku. Djem, hajde se ikum për drenicë. Që, a pëshe? Dhe të më shku. Qërë, Rinar, ne bo mësë me më mësu që tri të mës. Në malë kina me shku veqen me ti me mështru. Vit një maja dhe unë, ajde që dështën, ajde. Azu, lezmena, sot këna më njësë për Skëndaraj, se këna luj me drenicën. Unë njëherë nuk doshta me lujt hitë se të këtë luj, po këtë gjojë e më ka të kje dojë, se zbanë për luj. Po një sen kine për asysh. Mës ga bëni mi dhonë gullë drenicës se ju vraj të tonë veren. Se s'kam ftyrën e me dollë para shokve të mitë luftës atoj këtë ju dhonë gullë, se kesh shokve të luftës i kam drenicës. Po para se më njësë për Skëndaraj, që në torë djoli e më ka prekaditi qka, jepi djoli. Drenica on shumë veni madhë, halo s'ka dollë kër kush mi aprek fundin drenicës. Në ka qane ko shumë fabrika, tu li fare. Ka qane kjo ma përti, për drenicë këti full? A, pap se pa abitna. Në drenicë janë dy drenica, drenica e kuqe dhe drenica e poshës. Ajde, qështu i thujnë atë atë, edhe e ka një farë kruni atë me dhe me kapi, kapi uj një farë mbreti atë, ajde. Edhe në kaçane ko shumë ullkryqa, shumë rrugë. Ketë ullkryqa, është kaçani ki i moshë. Qështë pap kaçani një ko? Ti për drenicin ketë e full? Hesh me pap s'po ta rrëu që ta është kërka. Kaçane kë drenic, qështë i përzin? As nuk janë ngatë, as anë nuk e kanë njëtë, kjo drenic e janë kaçane kë. Ma lejë Allah i le dole jam. Hesh po preka ditësh. Nesit jam, hajde shkoj në hypëm në aftobës edhe nisëm kësë me të kuftë. Hajde. Hajde.
hajde djem, që e më rritëm Skanderaj, që kohë stadiumi Drenicës, hajde ma shpejt, hajde shtirin të arë. Bravo, bravo, hajde në rëndin, gjaka, stres, hajde josh ma shpejt, hajde, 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 e ti, kush të aty më ardhë? Latëm. Që latëm, hajde, rrishë të. Hajde, ku abre latëm, Rina? Po, mrena së pëdel. Hajde lot, që e ka për atë ujit? Ja, se këtë orë zdalin e. Qumon, hajde se më rritëm Skënderajt që kuat stadiumi. Ja, se këtë orë nuk dalin e, së kam fëtyrin e ekipi jemi e dhonë gëllë këtyne, ja, smoj. Mamë, lot, mës një nëjë kësh për këtë arsye banale. Mamë, redhin që i hupëm 3-0 në tavolin. Ua, se këtë orë, s'ko lidhje, t'kallë zëvane, nuk kam fëtyr, ekipi jemi e dhonë gëllë Drenicës. Te e budolla qka, që vërnë këta budolla të menej gëllë e mojnë pahiri, që shi dërta një bashkëlivetetore të me përpora? Sko lidhe velot kjo futbolësht bre, futbolësht fiton hub njëjtë shkjerë nëse në orme luftu. O heq, heq, s'pa duhe dhe nuk duhe, une dy gjerë shtyri kam, caj për nga gjezesht i kam për sekretor. Nuk mojme me dhonë gëllë dyne për tëre djemë, le t'u bina aftu bëse hecëm, hajde. O lot është syë banal është, a di që me morë vesh në përmedja në më kësi në bojnë orë. As ma një në zëtë një mu më këtë fa pune. Kap tëre djemë t'u bina aftu bëse hecëm, s'ko lë ujësat. Djemë. Ajde në autobus se s'ka lojësët. Pse, qa ba, unë lua qka? Je vrësa në lurë, në arë po lata për tëtë nuk kam fëtyr me lujtë kondër ish bashkëlutetarëve të mi Drenicës. Shto që ua në lu loja për sot kërët, s'ka lojë, hajde jeni në autobus, hajde. Hajde jeni ba. Djam, ma si vesh jem Drenicë, e po ta që më jenol pa në komandë. Mi e kallëzu këtë u konë pas bloku ma famë keshë në Kosovë. Këtë të kanë rejtë dajak, vetë pëse ju ka tejtë. Po, e vërtet është, vëllak, tu u konë pas bloku ma i keshë në Kosovë, që ashtu thunë? A, se ti e dy e më farë. Po, shë zëtën e malë, a i kjeronë në herë sa u konë pas bloku. Ja, nuk i këmë rojë lotë, po e këmë një, edhe në këmë një falqë në thëshën, kallëzishën që është pas blokë shumë i keshë, nuk banë mirohane. Qërve, qërve, që porë, zërëtën që, këtë sa që shteje për njëllë të mund të këni posa dhe luftën me të njëne. Qërë bre njëllë së dëllë për juve, njëllë bre, ajne, ajne, vesh njëllë me abo banë të saj pune. Lotë, atë kujtuat kur ju pata hi 3 herë natën në pas blokë. E pa të nëvendos nga mi bon dhe levizje dhe dhe aksione, e pa të nëzoni farë pozicioni pak si masha tjetën si ma ljarë. Të e bon nga plionin operativ qysh miro, tek miro, fa-fap, nga u ka ikpi dhe ure josh, a herë në pës blak mrana. Qa të rrenke veqo pa leke, fap, im shilke syt, dy dit nuk e pa ike kërkush. Kur ka leke nga e mreki që fa-fak, e merke u tërherke. Tani në fund veqo leke nga 3 granon, dhe s'keshëm ma shumë, qa si keshëm? Edhe bajka do gërdi. Vest këshëm pos më një cien pak ma shumë kem të fitu luften, edhe ti kësha pos vesh 3, si josh anë luft, e kësha kryjën e. Lot, që tu e ke pas vrat në bujshën, komandantin e supit, policist. Kur një pat në lotë edhe në lyfke dokumentat, e ti nuk ja jepshe pa fulla i Shqip. Nejse tani në hinten pak, në rren, daja kren, po të e nëzërët i beritin edhe të lashe i po në krejt. Tani një një avë këna pas nejt shumë shenë në shpil, diri edhe njësia speciale për në visotit pa të normin ali. Hello, jo, që ashtu po? E, mërë djem, mës të shkon Drenica, halot të qizmin e Slavo Jugoslovet e kështë pos këtë. Paro Drenica edhe na prishin me Serbihet drit ju bonf gjithë mërë. Ha, që e vre lot, që? A përshë që erdh Emili pëj Federatës, 3-0 pas mi hub lujen në tavolin. Aaaa, kësiti 600 mishja, ve sekretor. Qysh kësiti 600 mishja? Pa sekretor masi nuk e... Lujta lujna, pëtën, e thira ta të wave, se tonë që e kom korruptu, e vejta ta qysh me amondi, qysh me fitupore, on kalzeta, kërdese nesh, tresh plus, edhe dal nesër mas ditit, 600 mishë në shtin gje. A e cë ma josh veteronin? Arrim dhe pak që mandëm qëtë. Hajde shkujnë se kismet për tërdzojnë anaj veç, e për të hojmë sonë dhe për të knoqëm. Lot, shkon mirë për mja këthy që ati dhondri, tem që ato pore se jamurre. Shoj. Hajde djem, hajde se minu mu, hajde. Qika e këna, hajtë dhe mama së të vëjë. Shumë mirë, shumë mirë. Hajtë, mujme vazhdu për sekretarit.
Kjo jo është di, me bo bytë pak, kjo. Din, din, që është din? Valla, është di jo lotë. Hajtë banë se bytë pak. Hajtë prej kur të aferë së linore. E, kjo është linore. Kjo doli jam i malë. Djollë Bukaresh, facer, i mirë, së të thush. A besën, Kosovor janë foshet, por 3 vjetë e ka mojtë si model. Që mos lasë më për shkollat mes me si... Shlimtor? Eh, ty unë shlimtori. Doli jem i modhi, me i miri. Face, sa të thush. A, besën, Kosovor janë 3 vjetë e ka foshet. A, do një atë pojtë atë. A, do 3. 3 vjetë. Shlimtor? Shlimtor? Kjo është oj ka klubit. Kjo është djoli. Facer sot thush. Djoli mirë Bukoresh, si të kalte riko. Si të kalte riko. Shlimtor popit? Qim të rëpopit, hajde këtu. Pa jo, pre lotë se nuk është e vidhë dhe aja. Une i kom shvizue, e kom konsumë. Une i konsumaj ato, pa nuk është ashtu, nuk vjedheve, nuk jom hajnë. Përse shpak në në nërbrejeve shpak. Kërëve, që? A ju thash? Veqe e thash? Që thash u shku, solës, demotës, bëna fitës. Ota unë dreshin jene kështë të unë. Hajde, bëni katë.